Skafandera, maska dhe dorezave distancë prej 2 metrash, aty të darin qytetarët në këto kushte për të votuar në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Sipas dekretit të ri të qeverisë, qytetarët detyrimisht duhet të mbajnë maska për të parandaluar përhapjen e koronavirusit, siç janë paralajmërimet, masat të caktuara mes të cilave edhe distanca sociale do të vlejë deri në fund të vitit, por si do të dukeshin zgjedhjet nëse mbahen në verë ose më së vonin në shtator. I pari Komisioni Shtetror të zgjedhjeve, Oliver Derkovski, për televizionin 21, thot se vendimi nëse do të ketë zgjedhje dhe kur, është në duart e autoriteteve shëndetësore. Nije kako Državna izborna komisija sme podgotveni da organizirame izbori, me gjitha podgotveni da organizirame izbori vo normalna atmosfera, vo normalni uslovi. Derkovski thot se organizimi i zgjedhjeve në këto kushte dhe me protokollet të posashme nën kupton krijim të kushteve nga ana e shtetit dhe ulje të përqindjes së daljes së votuesve. Premetu kështu që treba edhe në glasu që dhe ku ostvari svoje të pravo në glas, automatski kje se prolongira, në računaj që tuka në site oni potrebni procesi za kontrola, za proverka na glasačot, simnuvanje na rakavicite, prskanje so sprejot, kontrolata su uve lambata, pa dezinfekcija na samoto glasačko mesto i tako natamu, što znači deke će se dovedeme o situacija da za celiot izboren den, verojatnosta da izlezat povegolen broj na građani će bide mnogo pomalo. Sekretari Gjenerali LSDM-s Ljupqo Nikolovski tashmë doli me qendrim se në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, detyrimisht votuesit do të duhet të kenë maska dhe të mbajnë distancë prej 2 metrash. Изборите кои требаше да се одржат на 12 април беа одложени со воведување на првата вонредна состојба на 18 март. Во меѓувреме председателот Стево Пендаровски кон средината на мај свика лидерска средба на која треба да се разговара за натамошниот тек на политичкиот процес, но исто така и за можните термини за одржување на парламентарните избори. Дали на изборите ќе одиме со маски и ракавици, останува да видиме.